Rikthyer në studio, miq të dashur, Arjoni nuk është këtu me ne, është i fokusuar në telefonin e vet, kjo sepse po studionte dhe po lumtonte pak. Po shifja të ftuar edhe të gjithë materialet që ajo ka publikuar në Instagramin e saj dhe në fakt do të flasim për artin, do të flasim për pikturën, do të flasim gjithashtu duke e parë fokusin e saj dhe për fëmijët sepse i ka në fokus në punët që bën. Jemi në studio për herë të parë në fakt me Ruzmira Beja, piktore. Mirëmëngjes Ruzi, do të themi Ruzi se kemi pak më të thjesht me këtë emër kaq të veçantë sa ke ti. Faleminderit, mirë se u gjeta. Mirë se jemi. Faleminderit ty që ke ardhur për të folur në fakt për pikturën, po meqense Arjoni i përmendi pak fëmijët, si lidhen fëmijët me ty dhe me pikturën njëkohësisht? Ndoj që arti i përfshin pak fëmijët detyrimisht. Pastaj është çështja që është dëshira ime që të merrem me fëmijët. Është kënaqësi më vete që ti jesh mësimdhënëse, që atë që ti ke mbartur ndër vite, domethënë që ke mësuar për veten tënde, ta shpërndash edhe tek brezat të rinj. Mendoj se është një raport shumë i bukur. Ka shumë fëmijë që janë të aktivizuar edhe merren me pikturën, me vizatimin, si nis, si vion. Unë punoj te qendra kombëtare kulturore për fëmijë, specialiste e artit në fushën e pikturës, dhe sigurisht aty kemi shumë prurje për fëmijët. Në fushën e pikturës, po jo vetëm, sepse aty ushtrohen të gjitha kurset e artit, pikturë, piano, skulptur, aktrim, balet, e të tjera, po. Dhe fokusi normalisht me ty është tek piktura. Patjetër. Po si njihesh ti me pikturën dhe ose më saktë, si njihesh ti me faktin që ishe e prirur për pikturë? Po, që e vogël, kupto. Çdo fëmijë ka ato talentet e veta ose specifikat e veta që dallon për diçka më shumë. Unë sigurisht kam dalluar më shumë tek pjesa e pikturës, tek pjesa e artit. Gjithkohë zgjendesha me materiale, qoftë edhe të ricikluara, nuk është vetëm lapsi dhe goma ose peneli, po edhe materiale që të rëndomta që mund gjehen nëpër shtëpi, i marrim, do të thënë, merja, i ripërpunoj dhe i sillja në formën time. Në formë arti. Po, bëhet praktikisht edhe instalacione që e vogël. Patjetër, patjetër, është gjithmonë pjesë e një fëmijërie mendoj instalacioni. Është arti i trashëguar në familje? Jo, jo, nuk e kam të trashëguar, është thjesht i lindur. Dhe në çfarë momenti e zgjodhe si rrugtim jetë pikturën dhe artin? Mendoj të kjo është pjesa e diku nga klasa e 4, klasa e 5, aty u vu pak më shumë në duke, do më thënë që unë realisht kisha dorë. Veçoj e vërtet shumë nga të tjerë, do më thënë se fëmijet në përgjithsi ose të rinë në përgjithsi vizatojnë gjithë, ose luajnë gjithë me bojra. Veçoj e në diçka? Veçoj e vërtet, gjithë fëmijet pikturojnë pa tjetër. Pak edhe nga dëshira edhe nga qefi, po dhe për të imponuar dhe nga shkolla nga detyra që u jepen për të ushtruar, normalisht për të mësuar. Por unë kisha atë dallimin tim që në fakt ma vunë re prindrit e mi, pastaj sigurisht edhe tek shkolla. Mendoj që fëmijët që janë pak të prirur drejt artit, kërcasin ose gëdasin me ato veprat e tyre të vogla. Dhe si i dallon, duke lidhur këtë gjë me profesionin që bën aktualisht, si i dallon një fëmijë që ka pasion vizatimin nga një që mund të bëhet një artist ose mund të bëhet një piktor, një skulptor? Çdo fëmijë do të punojë me pikturën, por ai fëmijë që realisht e don pak më tepër, fokusohet shumë më tepër aty ose humbet në botën e tij artistike. Dhe sigurisht që kjo duket edhe te puna evidenton, që nga ngjyra që përdor, nga kombinime, nga kontraste që krijon, po edhe tek forma, kuptohet, nëse do bënte për shembull një përshkrim të familjes së tij, ai do sillte në mënyrën e vet të kombinuar figurat me njëra tjetrën bukur. Por një fëmijë tjetër ndoshta do të përdorte thjesht elemente, do t'i vinte në formë statike. Domethënë, një fëmijë që është i talentuar dallon, ka ato veçantinë vet ose personazhet. Ai dallon është imagjinata. Patjetër, personazhet i sjell në formën e vet. Janë të dyja bashkë ndërlidhe, mendoj. Imagjinata është e para te fëmijët e talentuar. Nuk është një, si thua, imagjinata është e lindur. Pra krijimtaria është e brendshme dhe ai arrin që me ato gjërat e vogla ti nxjerri në pa dhe ti hedhi në letër. Sa rëndësi kanë prindrit, gjyshrit, pedagogët, mësuesit në mënyrën se si këta fëmijë të talentuar mund ta shpërthejnë artin e tyre, ta zhvillojnë ose mund edhe ta zbejnë edhe ta shuajnë. Është shumë e vërtetë kjo. Mendoj që ka të bëjë shumë familja. E parë, e bërthama është familja. Është aty ku e nisë e gjithë puna, nëse familja e drejton që fëmija të jetë i lirshëm, sepse arti të do të lirë, të shpresh. Nëse familja të ngurtëson ose të drejton vetëm tek mësimet, se kuptohet që një fëmijë duhet edhe të bëjë atë pjesën e mësimeve. Atje do bëjë ato mësimet e tyre. Nëse ato fokusojnë vetëm te mësimet, sigurisht që humbet fokusi nga pjesa e artit. Sido kohën e vet, të paktën një orë gjysmore ose një orë gjysmë tulen dhe të punojë. Që mendoj është shumë e rëndësishme nëse i lëm hapësirën ose nëse vetë prindi do që fëmia, si thua, të merret me diçka më tepër, të ndihet mirë, se të pikturosh ose të nxjerrësh diçka, do të thotë që vetëm ndihesh mirë, të nxjerrësh botën të brendshme.
Një lloj terapie praktikisht për ata që vërtet e gjejnë veten. Po cila është vazhdimësia për këta nxënës? Ruzi, se okay, e nisi si pasion, pastaj mund të zhvillojnë, ti mund të kuptosh që dikush është më i talentuar se sa të tjerë, ndoshta pse jo, ke pikasur edhe një gjeni të arshëm. Çfarë ndodh me këta nxënës? Si vijojnë rrugën dhe a është një rrugë e mirë për ta vijuar? Patjetër. Fëmijët e talentuar mendoj që kudasin për një herë. Që me atë skicën e parë, do më thënë, që në selektimi që ne i bëjmë fëmijëve. Për çfarë moshë po flasim? Mosha flitet për rreth nga 6 ose 7 vjeç deri në klasën e 9, diku te 14-15 vjeç, do më thënë, që i prandojmë dhe në qendër. Kuptohet. Din çfarë vizatojnë ata? Din çfarë bëjnë? Tjetër që din. Të veçlit ndoshta nuk din, thash janë pak më shumë në atë botën e tyre dhe është më mirë akoma, se shprehin vetveten. Kurse të triturit janë të vetëdijshëm për atë që bëjnë dhe atë që kërkojnë, kuptohet. Po na tregoj pak për rrugtimin, çfarë ndodh? Për fëmijët. Basi ti mund pikasë është dikush është i talentuar. Atëherë, fëmijët e talentuar mendoj që pikasën për një herë, është me atë skicën e parë që në selektimin që u bëjmë se. Në një farë mënyrë bëjmë edhe një farë selektimi se qendra merret me fëmijët më të talentuar që janë në Tiranë, sepse janë fëmijë që neve nesër pas nesër na përfaqësojnë nëpër aktivitete të ndryshme si brenda po edhe jashtë kufive tona për shembull. Kështu që mendoj që ai fëmijë arrin të krijoj gjëra më të veçanta. Që do të thotë personazhet e imagjinatës i sjell në formën e vet, domethënë pak dhe të egzageruar, dhe thoja, ose të shtuara me element shtetë. Pra komplekse. Pa tjetër. Krijon element kompleks. Fut gjëra nga bota e vet. Dhe këta fëmijë më pas do të jenë ata nxënësit e arshëm ndoshta të Akademisë së Arteve, të cilët mund të jenë piktorë që na përfaqësojnë mbas një 10 vjeçari, le të themi, kur të jenë adoleshentë ose të fillojnë rrugtimin e tyre drejt pikturës. Deri më tani ka ndodhur që një nga nxënësit e tu të ketë bërë një, ku dëgjoni, ekspozitë apo të shuhet si piktor? Ka shumë fëmijë që kanë mbaruar aty, kanë mbaruar liceun artistik, po ashtu kanë mbaruar Universitetin e Arteve dhe sigurisht sot lëvrojnë në fusha të artit. Jo vetëm në piktur, por edhe në shef, ai kam dhe unë ndikuar te ky artist. Është shumë. Te çdo fëmijë, sa të pak që t'i japim, është shumë mendoj unë, sepse ti ndërhyn tek bota e tij shpirtërore dhe atë e bën njëri pak më, do të thënë, i jep nga vetja jote dhe sigurisht që nesër pas nesër do përkthehet ajo gjë. Edhe sikur mos të bëhet artist, ai mund të bëhet diçka tjetër, por që i ndikon tek fusha që ai zgjedh të bëhet në jetë. Ruzi, mendojnë që ke bërë mirë që e ke vazhduar rrugën e pikturës, që nga fëmijëria jote dhe teksa bën njëre transpektiv jetësore? Pa tjetër, unë e shoh vetën tim aty, nuk është se kam parë ndonjëherë vetën tim e diku tjetër. Që mendoj që të gjesh vetën është gjëja më e mirë në jetë. Kështu që unë e bëj me shumë dëshirë dhe pasion. Çfarë sfida ka pas rruga jote? Është e vështirë, nuk është aq e lehtë të punosh në art, sepse dihet që edhe kushtet në ambientet tona nuk janë aq të favorshme. Flasim nga çështja e vlerësimit ekonomik, kuptohet, por që ai që punon fort, mendoj që edhe spikat qoftë edhe në treg, për të arritur për të shitur ose për të bërë një porosi ekstra. Mendoj që talenti është gjithmonë ai që kërkohet. Dhe njerëzit kanë filluar ta njohin dhe këtë gjë, nuk është se gënjehen me gjërat e thjeshta, se më përpara dhe nuk njihnin, ëh? Kemi ndryshuar pak dhe kategoritë. Shqyrë që erdhëm kësaj dite. A të pëlqen më shumë mësuesia, pedagogjia, apo të pëlqen më shumë që vetë të futesh në atë studion tënde, apo në atë botën tënde dhe të fillosh të pikturosh, apo të bësh krimet e tua? Sigurisht që e para është krimtaria ime, kuptohet. Aty e gjej veten time dhe sigur edhe në një flet të thjeshtë, a 3 apo a 4, në atë kohën time të lirë që mund të kemi skicë, ajo të jep kënaqësi maksimale. Pastaj, mësimi dhënë është bërë pjesë e imja, rutinë imja e përditshme, sepse ka kaluar dhe në profesion, tashmë, por janë të dyja të ndërlidhura për mua. Por e para ngelet krimtaria. Nëse do të lexoje një shkrim të përsosur për ty me pak fjalë, si do të përshkruante si artiste? Mendoj... Tem të përsosur në sensi që të ka njohur realisht mirë ai që e ka bërë atë shkrim. Eksploruese, mendoj. Eksploruese? Më pëlqen të eksploroj në fushën e artit, në pikturë, po në zhanere të ndryshme të pikturës. Më thëmë, më pëlqen që punoj në telajo me përmasa normale, po që të punoj edhe në për muralet. Muralet janë, si të ashtë një dashuri më vete për mua. Muralet janë këto, kur vizatuhet në mur, ose në telajo shumë të mëdha. Në të lajë shumë të mëdha, ndoshta nuk mund qëhet, po direkt në murë, në sipërfaqe të mëdhaja, do me thënë, për të eksploruar qoftë në ambjente të brëndshme, po edhe në ambjente të jashme, që ti ke një publik
Për te ja ti të kornizuari, do më thënë, të është japësh një piktur për një ambient shtëpia, është jetër gjithë të bësh një piktur për një ambient të biznesi, lokal, apo qoftë edhe për jashtë. Thot ne po të shoj me fustan, me taka, me një veshje, si është e përditshmja jote? E përditshmja ime, unë jam pak tipi takave dhe fustaneve, po nuk më lejon e përditshmja ime për të qenë kjo. Se po të mendoja kur po pikturoje në këto murale që po thoje, thash, okej, nuk po më korespondon dhe si duke që sot me një valë që pikturon në mur edhe prandaj... Unë jam, në më thënë, tipi gjithmonë që kam dojnë njollë të robat e njollë, të pjesa e mëngve. Gjithmonë, ose të pjesë e poshë me pantalonave, se pikojnë, ose të ku atletet, këpullësët. Ka atletet e pastra, do me e thënë. Nuk gjenë asë një atletet që mund tjetë e papikuar. Një loj arti është edhe aji praktikisht. Sot po i paguaj njërzit për t'i patur atletet me pika, jo ti që i ke palek. Për te i humori dhe për te i këture batutave të fundit që bëmi, ishte i kënajsi të bisedonim së bashku në lidhje me pikturën, në lidhje me profesionin tënë, në lidhje dhe gjithashtu me pasionin që po transmeton tek të rinjt, duke i ndihmuar dhe duke i kthyer ata në artistët e artmes. Ishte kënaqësi në fakt Ruzi të të kishim në studio, nuk të pyeta dot a ka në ditët e tua më të këqija në ato ditët e zymta që njeriu ka dhe luhati emocionale. Çfarë të ndodh të pikturosh? Apo nuk i hyn aty? Jo, mendoj që është një moment pak më personal, më intim, mendoj që çdo artist e ka këtë gjë. Nëse ne nuk do ta kishim këtë gjë, nuk do kishte piktura me ndjenjë, do ishim pak më strikt të gjërat që bënim. Mendoj që ndjenja ndikon gjithmonë. Edhe kur nuk kemi ose shumë të gëzuar ose të mërzitur, ne arrim të bëjmë diçka, po të fusim pak nga ndjenja tonë. A është pikturë e errët, dita e vështirë? Jo, nuk para pikturoj në nuansa të errta. Nuk i dihet, ndoshta ndonjëherë dhe do ndikohem për të arritur tek ato, po mua më pëlqejnë ngjyrat shumë. Më pëlqejnë qoftë edhe portretet që i dua jashtëzakonisht shumë, mbi gjitha portretet e femrave. Po qenë ti trajtoj me nuansa të forta ngjyrash, por që balancohen me njëra tjetrën. Je kurioze ta dishat portretin e ri si do ta pikturosh? Po. Një batut mes nesh kjo. Okej, ta lëm këtë batut surprizë dhe sekrete edhe për publikun, se me siguri Ruzi do të vi përsëri në programin tonë dhe do ta kemi përsëri mikesh të emisionit, sa herë që të kesh projekte apo edhe fëmijët të kenë ekspozita, ti e di se derën tonë ke gjithmonë të hapur. Ne kemi studion shumë të madhe, Ruzi, kështu që mund ta krijojmë një ekspozitë shumë të bukur edhe për fëmijët. Me shumë kënaqësi, ekspozita më e afërt e fëmijëve të Qendrës Kombëtare Kulturore për fëmijë është edhe për aktivitetin për vitin e ri. Kuptoj që janë elementë që t'japin gëzim, t'japin ato magjinë e festave. Kështu që do të takohemi shumë shpejt, bie. Se jo, me shumë kënaqësi. Ju mirëpresim edhe në datën e kukullakëve kur do zhvillohet ose në ambientin tuaj, se realisht është e madhe, na mjafton. Kuratorja e ekspozitës do të ishte. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe një herë.